Apeli i posaçëm dënon në burgim të përjetshëm Laert Haxhiun, kreu i bandës së Lushnjës u shpall fajtor për masakrën me 2 të vrarë, 2 të plagosur. Ilir Beqaj paraqitet sërish në Komisionin e Timor për sterilizimin, shumica refuzon kërkesën e opozitës për zgjatjen e afatit. Kryeministri Rama kritikon udhëheqësit botëror në samitin e klimës në Azerbajxhan, planet kundër ngrohjes sociale nuk sjellin asnjë ndryshim. Ora 19 mbrëmë, ky është edicioni kryesor i lajmeve në Vision Plus. Gjykata e posaçme e apelit ka shuar përfundimisht shpresat e atij që nga kronika e zezë quhet i forti i Lushnjës, Laert Haxhiu, duke e mbyllur për jetë në qeli. Vendimi u mor pas provave të paraqitura nga prokuroria, e cila konsideron Haxhiun kreun e grupit kriminal dhe përgjegjës për masakrën e Lushnjës me 2 viktima dhe 2 të plagosur ngjarje e vitit 2017. Me vendim të formës së prerë, Laert Haxhiu u dënua për jetë për masakrën e Lushnjës nga apeli i posaçëm, i konsideruar si një ndër njerëzit më të rrezikshëm në Shqipëri. Haxhiu në bashkëpunim me anëtarë të tjerë të grupit kriminal vran Zamir Latifin dhe Jurgen Hoxhën në vitin 2017, duke i ekzekutuar në mes të qytetit, ndërsa plagosën edhe 2 persona të tjerë. Shënjestra e atentatit ishte Xhulio Shkurti, nipi i Aldo Bares, që për Laert Haxhiun ishte rivali i tij i hershëm, por që eliminimi i tij mbeti në tentativë. Organi akuzës u përfaqësua nga kryeprokurori Spak Altin Dumani, që në sallën e gjyqit kërkoi shpalljen fajtor të Haxhiut e lënia në fuqi të vendimit të shkallës së parë. Ai argumentoi se atentati u mori jetën 2 njerëzve të pafajshëm, pa asnjë motiv, në një kohë kur konfliktin e ka pasur me nipin e kreut të bandës së Lushnjës, Aldo Bare. Dumani për të provuar fajsinë e Laert Haxhiut, tha se i janë referuar pamjeve të kamerave të sigurisë në pikën e karburantit pranë vendngjarjes. Por avokati që mbrojti Laert Haxhiun, Detar Hysi, tha se ky vendim nuk është legjitim dhe se provat që disponon prokuroria nuk përligjin dënimin e klientit të tij me burgim të përjetshëm. Ndaj ajo kërkoi togave të zeza mos pranimin e vendimit të shkallës së parë, që këtë të mërkuru la në fuqi nga apeli i posaçëm. Këtë vendim Hysa tha se do ta ankimojë nëpërmjet rekursit në gjykatën e lartë. Në 20 mars të këtij viti, për të njëjtën ngjarje apeli dënoi me burgim të përjetshëm edhe Orgest Bilbilin dhe Anterio Kaloshin, ndërsa Laert Haxhiu aso kohë vijonte të ishte i lirë. Më vonë ai u arrestua në Greqi dhe u dorëzua drejtësisë shqiptare. Pjesëtarët e grupit akuzohen për vrasje në rrethana të tjera cilësuese, prodhim dhe armbajtje paleje në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal. Por kalvari gjyqësor për Laert Haxhiun duket se do të vijojë edhe për ngjarje të tjera të rënda kriminale. Pasi ditë më parë, një tjetër dosje në adresë të tij u dorëzua në gjykatën e posaçme. Gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë, kreu i policisë së shtetit, Ilir Proda, tha se hetimet për masakrën e Dobraçit në Shkodër po ecin në rrugën e duhur. Sipas tij, autorët e atentatit do të përballen shpejt me ligjin. Kreu i policisë së shtetit Ilir Proda ka garantuar se grupi hetimor është drejt zbardhjes së masakrës së Dobraçit me 4 viktima. Proda përpara Komisionit të Sigurisë, ku ishte i ftuar për buxhetin e vitit 2025, teksa u pyet nga deputetët e opozitës për këtë ngjarje, ai tha se shumë shpejt autorët do vijnë përpara drejtësisë. Për sa i përket ngjarjeve kriminale, ka një shqetësim, sidomos ngjarja e fundit të Shkodrës. Grupi posaçëm, pavarësisht se mund të tingëllojë pak letrare për dikë, duket sikur s'po punon, por unë me garanci po ju them që shumë shpejt për atë ngjarje do të kemi rezultate konkrete. Nga ana tjetër, opozita akuzoi për paaftësi policinë e shtetit duke krahasuar me një agjenci funeralesh e cila nuk po parandalon krimin. Deputeti Ferdinand Xhaferi kërkoi shtim të buxhetit për informatorët dhe për parandalimin e aksidenteve. Proda u shpreh se problematika ka dhe në qytete të tjera ku është kërkuar shtim të trupave policore. Dhe unë nuk mund të visi struci të fshihem dhe ta them këtu që situata është rozë. Është problematike situata dhe prandaj dhe Ministria e Brendshme ka adresuar duke rihapur Akademinë e Policisë për të përfituar oficer me aftësi profesionale dhe në këtë fushë. Në lidhje me parcelat e drogës, opozita tha se planet e policisë nuk po japin efektin e kërkuar. Duhet jetë turpshme edhe ju si për ju si drejtori i përgjithshëm i policisë që shohin policme duke korrur kanabis. Jo, nuk është kjo detyra policisë. Policia duhet të ketë forcë parandaluese dhe të ndalojë mbjelljen e kanabisit. Jo të shkojnë policët të korrin kanabis.
Për kreun e policisë, kultivimi i kanabisit nuk është vetëm përgjegjësi e uniformave blu. Më vjen keq që adresohet si fenomen vetëm policor. Ai aktivitet zhvillohet në kohë dhe në hapësirë. Për ato hapësira ku zhvillohet ky aktivitet, kanë përgjegjësi dhe institucionet tjera. Sa i takon buxhetit, deputetët u shprehën se miratimi i tij është një domosdoshmëri për policinë, madje duke parashikuar edhe një fond shtesë për sezonin veror, buxhet për të garantuar rendin dhe sigurinë gjatë fluksit turistik. Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj nuk ka mundur të japë dëshminë e tij në komisionin e Timor as në seancën e sotme. Ai është paraqitur sërish në kuvent, por është detyruar që të presë derisa pasi shumica dhe opozita kanë debatuar për listën e dëshmitarëve. Shumica ndërkohë e ka refuzuar shtyrjen e afatit të komisionit i cili mbyllet nesër. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj u rikthye sot paradite në ambientet e kryesisë kuvendit për të dëshmuar në komisionin hetimor për koncensionet në shëndetësi. Por edhe sot mazhuranca dhe opozita nuk e gjetën gjuhën e kompromisit për të dëgjuar ish-ministrin Beqaj. Në kushtet kur komisioni hetimor i përfundon mandatin nesër, shqetësimi kryesor i Partisë Demokratike ishte nevoja për thirrur si dëshmitar kryeministrin Edi Rama dhe Vilma Nushin, sipërmarrësin që ka fituar kontratën e çekapit. Kryetarja Vokshi Konguli që afati hetimit parlamentar duhet të shtyhet derisa të përfundojë marrja në pyetje të gjithë dëshmitarëve. Ne jemi të vendosur, ky komision nuk mbyllet pa dëshminë e Edi Ramos, nuk mbyllet pa dëshminë e Vilma Nushi dhe pa marrë dëshminë e çdo shtetasi tjetër, shqiptar apo të huaj. Ju nuk keni ardhur në këtë komision hetimor për të hetuar, por keni ardhur për të shtyr agjendën tuaj politike dhe për ta konkluduar me një raport minorancë atë agjendë politike të paracaktuar. Opozita theksoi se dëshmitë e kryeministrit Edi Rama dhe sipërmarrëses Vilma Nushi janë thelpsore për zbardhjen e të vërtetës për kontratën e çekapit. Për shoqen Vilma, ne duhet ta shpjegoj si kaloi nga cigarja te çekapi, sepse të kalosh nga cigarja te çekapi është me si kalur nga lufta në Vietnam dërzimin artificial. Por pavarësisht kërkesës së opozitës, socialistët theksuan se mandati i komisionit të ngritur në muajin mars është shtyr dy herë e nuk ka asnjë arsye për të zgjatur hetimin, duke këngulur që komisioni të vazhdojë me dëshminë e ish-ministrit të Shëndetësisë Beqaj. Për shkak të qëndrimeve të kundërta, mbledhja maratonë u shoqërua me debate të ashpra e fyerje personale. Po që ose ngrijes, ku të ose merë... Po ju keni kartona, ju keni kartona, ju keni marrë pengë Shqipërinë, ju keni marrë pengë, se doni të bëjë avokatin. Avokatin e të pa mbrojtës në bërë, sepse tua gënjeshtra, sepse tua gënjeshtra. Opozita tentoi edhe në mbledhjen e konferencës kryetarëve të binte mazhurancën socialiste të shtynte hetimin, por kërkesa u rrëzua dhe e India shënon fundin e komisionit hetimor për koncensionin e check-upit dhe sterilizimit. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka zbuluar të dhëna se si u goditën shërbimet qeveritare të Shqipërisë nga sulmet e Iranit. Drejtuesja e këtij institucioni tha se goditja e sistemeve ishte e fortë dhe rikuperimi i tyre u bë i mundur falëndimës që erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë raportimit në Komisionin e Posaçëm të Dezinformimit, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, Milinda Garçanaj, zbuloi të dhëna nga sulmi i ardhur nga Irani pa kohë më parë, duke theksuar se u prekën vetëm 10% e shërbimeve, ndërsa Akshi nuk kishte asnjë informacion se çfarë sulmi ishte. Institucioni jon u bë i pari që u sulmua nga 4 skuadra shumë të sofistikuara. Sulmi datës 16 na tregoi vërtet forcën e kundërshtarit që kishim përballë. Në datën 16 synimi i skuadrave ishin që të infektonin të gjitha backendet e menaxhuara nga Akshi, që ishin mbi 10.000 në atë kohë. Fal pajisjeve të sigurisë ne bëm të mundur izolimin. Sipas drejtoreshës së Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, rikuperimi i shërbimeve u bë i mundur vetëm nga mbështetja e ambasadës amerikane. Ne vendosëm që të ulnim të gjitha sistemet e shtetit, sepse nuk kishim bërë asnjë lloj analize ku ishin
U përfshi skuadra më e mirë e Microsoftit, sada amerikane na suportoi me skuadrën më të përgatitur për cyber të FBI-s, CAT Team. Në dy javë, 10% që sistemeve dhe të dhënave që ishin fshirë arritën të rikuperohen. Drejtuesja Akshit i referoi informacionet duke mos ditur që punimet e komisionit po transmetoheshin drejt për drejt në faqen e kuvendit, ndërsa u desh ndërhyrja e një prej anëtarëve të ekipit që Garçanaj të kërkonte që transmetimi të ndërpritej dhe punimet të vijonin pa praninë e kamerave. Skuadra. Okej, ju lutem nëse mund të kalojmë mendova se ishim. Po mbyllë. Shqipëria ka rënë prej dy sulmeve të forta kibernetike nga shteti iranian gjatë vitit 2022. Kryeministri Rama është treguar kritik ndaj udhëheqësve botërorë në samitin e klimës në Azerbajxhan. Ai tha se për të planeve kundër ngjyrës globale në jetën e përditshme nuk ndryshon asgjë. Në ditën e tretë të samitit botëror të klimës që po mbahet në Azerbajxhan, udhëheqësit pjesëmarrës mbajtën fjalimet e tyre ndërsa raporti i fundit tregon dështimin për të ulur emetimet e karbonit. Kryeministri Rama zgjodhi të mos lexojë fjalimin e bërë gati më herët, duke shprehur shqetësimin se procesi ndërkombëtar për të trajtuar ngrohjen globale nuk po ecën me shpejtësi të mjaftueshme. I decided to leave aside my well prepared speech. Vendosa të lëmë një anë fjalimin tim të përgatitur shumë mirë, sepse që prej ditës së djeshme po shoh ekranet e heshtura, ku organizatorët shpalosin planet nga koltuqet e rehatshme. Njerëzit aty hanë, pinë, takohen dhe bëjnë fotografi së bashku, ndërsa imazhet e liderëve luhen vazhdimisht në sfond. Për mua, kjo më duket saktësisht si ajo që ndodh në botën reale çdo ditë. Jeta vazhdon me zakonet e saj të vjetra dhe fjalimet tona për luftimin e ndryshimeve klimatike, por asgjë nuk ndryshon. Rama nënvizoi deklaratën e djeshme të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Guterres, i cili tha se emetimet e karbonit u rritën që nga viti i kaluar në vend që të uleshin. What does it mean for the future of the world? Çfarë do të thotë për të ardhmen e botës, nëse ndotësit më të mëdhenj vazhdojnë si zakonisht? Çfarë do të bëjmë ne në këtë mbledhje, nëse nuk ka vullnet të përbashkët politik në horizont për të shkuar përtej fjalëve dhe për të bashkuar për veprime kuptim plota? Qëllimi kryesor i konferencës në Azerbajxhan është që të sigurojë një marrëveshje të gjerë ndërkombëtare financimi për klimën, që siguron deri në triliona dollar për projektet klimatike. Vendet në zhvillim shpresojnë për angazhime më të mëdha nga vendet e pasura dhe të industrializuara që janë edhe kontribuesit më të mëdhenj historik të ngrohjes globale. Drejtuesi i kryesisë së OSBE-s, Ian Borg, i cili është edhe ministri i jashtëm i Maltës, ka vizituar sot Tiranën. Ai i ka premtuar homologut të tij Igli Hasani se do të ofrojë ekspertizën e vendit të tij në rrugtimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Ministri i Bërë Evropën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani pritet sot në një takim në Tiranë, homologun e tij maltez dhe njerëz i kryetarin e kryesisë së OSBE-s, ministrin për Punët e Jashtme, Çështjet Evropiane dhe Tregtin Ian Borg. Gjatë deklaratës së përbashkët për shtyp, ministri Hasani vlerësoi mbështetjen e qeverisë malteze për Shqipërinë në rrugën drejt integrimit. Kjo mbështetje do të vazhdojnë përpjekjet tona për antarësinë Bashkimin Evropian. Shqipëria është më e angazhuar se kurrë për të përmbushur detyrimet e saj në avancimin e negociatet në antarësimit, e në këtë kontekst i kërkova kolegut mbështetje teknike dhe ekspertizë nga Malta për negociatat e antarësimit Shqipërisë. Për ministrin maltez, OSBE-ja në Shqipëri është e fokusuar në disa fusha të rëndësishme. Prezenca e OSBE në Shqipëri ka qenë partneri pa lëkundur në forcimin e institucioneve. Puna jonë e mirë për popullin shqiptar shtrihet në fusha kyçe, si mirë qeverisja, kundër korrupsioni apo sundimi i ligjit dhe liria e medias. Mbetemi të gatshëm për të çuar përpara reformat kyçe zgjedhore. Inkurajoj Shqipërinë të vazhdoj të shfrytëzoj plotësisht ndihmën dhe ekspertizën për të çuar përpara objektivat strategjike. Ministri i Jashtëm Igli Hasani konfirmoi pjesëmarrjen e tij në takimin e radhës të Këshillit Ministror të OSBE-s në Maltë në datat 4 dhe 5 dhjetor, ku fokusi i diskutimit do të jetë siguria në rajon. Skema e pagave të punonjësve të pushtetit vendor ka sjellë pakënaqësi, pasi rritjen më të madhe e kanë përfituar kryetarët e bashkive dhe drejtorët. Disa ekspertë thonë se
proporcionaliteti është zbatuar sipas ligjit, por sipas tyre duhen ndryshime për të përfituar edhe ata që nuk e gëzojnë statusin e nëpunësit civil. Reforma e pagave është rrirë në pushtetin lokal, por shoqërohet me debate pasi ajo nuk është gjithë përfshirëse. Çka do thotë se jo të gjithë punonjësit janë përfitues? Madje në disa raste debatet lidhen dhe me rritjen e ndjeshme të pagës së kryetarit në raport me atë të punonjësve. Ato janë në të drejtë ligjore për sa kohë vendimi i Këshillit të Ministrave ka përcaktuar masën apo tavanin deri në çfarë niveli i rritet paga e të zgjedhurve vendor, duke filluar nga kryetari, sekretari i përgjithshëm, drejtorët, përgjithësat e sektorëve, specialistët dhe pjesa tjetër që është trupa politike. Bashkitë në disa raste, sipas edhe mundësive financiare, shkojnë në tavanet e përcaktuara, ndërsa disa të tjerë jo. Ajo ka një paralidhje, ka një parproporcionaliteti, shkon në këtë lloj logjike që një pagë e madhe e titullarit është një pagë më e madhe edhe për zyrtarët e tjerë. Por ngërçi reformës së pagave në pushtetin lokal lidhet edhe me ata punonjës që nuk kanë status të nëpunësit civil, por që janë të punësuar me kod pune dhe që nuk janë pjesë e përfitimit. Në këtë rast mund të ketë rregullime të tjera ligjore që të përfshin edhe punonjësit që janë me kodin të përfshirë me kodin e punës. Askush nuk e pengon njësitë qeverisë vendore, Këshillin Bashkiak dhe kryetarin të gjejnë modalitetet brenda të ardhurave të tyre për të par rritjen e rrogave ose për të bërë rritjen e rrogave të kësaj kategorie në proporcion me punojësit, me rritjen e pagave që kanë përfituar punojësit tjerë sipas vendimit të Këshillit Ministrave. Qeveria qendrore ofroi një fond të posaçëm për bashkitë që të realizojnë rritjen e pagave, ndërsa vetë institucionet vendore me mundësitë financiare kanë hapësirë të shkojnë në limitet e përcaktuara për çdo funksion. Pushteti lokal në fund të vitit 2023 numëronte 37.000 punonjës. Në lidhje me këtë debat, do të bisedojmë drejt për së drejti me Ministrin për Pushtetin Vendor, Zotin Arbian Mazdiku. Mimbrëma, pra janë 37.000 punonjës në këtë sistem, në gjithë sistemin e pushtetit lokal. Lidhur me këtë debatin që jo të gjithë po përfitojnë, ose do të përfitojnë njësoj, apo në mënyrë proporcionale. E para, a është kështu dhe nëse po si është argumentuar, si është arsyetuar për këtë diferencim? Jo, nuk është shumë, fakt të gjithë shtatet e bashkive do të përfitojnë nga rritja e pagave. E vetmja gjë është që vendimi i Këshillit Ministrave, i cili cakton nivelet e reja të dysheme dhe tavane, i cili kaluar në muajin korrik vitit kaloi, cakton nivelet dysheme dhe tavane për stafet që janë në punës, status me persona me status në punës civil, për ata që janë specialist, për gjithë sektori, drejtor, njerëz që merren kryesisht politikë bërje brenda bashkive. Pra ato që janë në zyrën urbanistikë, zyrën e financës, zyrës ligjore, njerëz që kanë status e nëpunësit civil dhe me nëpunësit e zgjedhur. Për ta është vendosur një dysheme edhe nivel, për stafet e tjera që janë në funksione që quhen funksione shërbimi, pra njerëz që punojnë në mbrojtje rrugëve, njerëz që punojnë në çështje sociale, njerëz që punojnë në strukturat e shërbimit pastrimit, për to nivelet e pagave janë të vendosshme nga vendimet e Këshillit Bashkiak, nga vetë bashkitë respektive. Që është më rëndësishme për të thënë është që në vitet e shkuara ne kemi pasur një seri vendimesh për të ngritur pagat minimale për ato njerëz që punojnë në nivelet e pagave të ulta në bashki, duke çuar këto nivele në pagat bashkë me rritjen e pagës minimale. Që thotë kishim marrë një situatë relativisht pothuajse absurde ku një specialist në bashki, pra një arkitekt që punonte në zyrën urbanistikës në nivelin e specialistit, merrte një pagë prej 40.000 lekësh, që ishte e barabartë me një person që punonte në sektorin e pastrimit, këtë që bie. Sepse të dy pagat ishin pothuajse barazuar. Dhe sigurisht një person që ka studiuar për arkitektur, për inxhinieri, apo që ka studiuar për punonjë social, apo për ligj, apo për financë, nuk kishte incentiv të madhe për punuar në zyrat vendore në bashki me një pagë e cila në disa prej bashkive ishte realisht 40.000 lekë të reja, pra 400.000 lekë të vjetra. Ndaj dhe teksa duket sikur rritja e pagave ka shkuar më shtunti për këto funksione, kjo është si pjesë e një gjë e cila krijon një hierarki normale pagash nga drejtuesi, që është kryetari i bashkisë, ke drejtorët e përgjithshëm, ke drejtuesit që drejton zyrën urbanistikës, financave, zyrën ligjore, e me radhë ke përgjegjësit deri te niveli specialistëve. Duhet të kuptojmë diçka që un kam mentuar ta them në një seri diskutimesh. Ishim në një situatë në të cilën një pjesë jo e vogël e bashkive të vendit e kishin të pamundur të rekrutonin, të merrin në punë stafe
teknike, profesionale, sepse niveli i pagave ishte komplet i jashtë tregut. Pra, një person i cili ka bërë 5 vjet shkollë për që inxhinier ndërtimi, nuk mund punojnë në bashki me 4.000 lekë vjetra apo rrok, sepse tregu e kërkon me 3 fish, 4 fish atë nivel pagë. Një person i cili ka mbaruar shkollën për qenë arkitektur nuk punon në bashki specialist nivelin hyrës për 420.000 lekë, 430.000 lekë, kur tregu e kërkon me disa hera aq pak. E kështu me radhë për një financiar, një për të kuptuar më mirë, nëse mund të japim një shembull, me ndryshimet e vendosura nga qeveria, ku shkojnë këto rroga? Për shembull, kjo rroga 400.000 lekë bëhet? Ajo bëhet 700.000 lekë. Pra, niveli specialistit, që do të thotë prap presupozojmë një person i cili punon, ka studiuar financë, ligj, urbanistik, apo inxhinieri dhe fillon niveli specialist, fillon me një pagë për 7.000 lekësh. Ndërkohë që kur ai është një përgjegjës sektori, që thotë do drejtoj një sektor me njerëz, do drejtoj një sektor inxhinierësh, urbanistësh, financierësh, apo lirë, është paga është rreth 100.000 lekë. Në qovës është një drejtor i përgjithshëm, është paga është 170.000 lekë. Që thotë prapë në gjitha këto rastet, i kemi tentuar të ekuivalentojmë këto paga, dhe këtu po them tavanet, këto janë maksimumet. Këto paga janë dhe më të ulta se kaq në bashkit, pra fillojnë nga 130 në 170 rasti i drejtorit që sa u përmenda, i jepin mundësinë bashkive që t'i kenë të ngjashme me nivele të ngjashme në fund punë të tjera. Logjika mbi cilën ndërtuam gjithë skemën e pagave ishte që një jurist, një financier, një inxhinier apo një arkitekt, që janë gjithë stafet që duhen bashkive, është njësoj në profesion e ti, si në Has, si në Tiranë, si në Kulcyr, si në Mirdit. Dhe ai ka nevojë të pagojë në nivel të ngjashëm, jo me diferencat të jashtëzakonshme që përpara, ku ne kishim që një arkitekt në bashkinë e Tepelenës pagoj me 42.000 lekë të reja, pra me 420.000 lekë, ndërkohë që një profesion i ngjashëm në Durrës pagoj 650.000 lekë. Durrësit nuk i është fitur shumë, i ka shkuar nga qesh 650 në 750 specialisti. Ama Tepelenës, që të ketë mundësi të ketë specialist, arkitekt edhe ajo zyrë apo inxhinier, ata kanë pasur rritje më të madhe. Pra rritja nuk ka qenë gjithandej njësoj dhe rritja shkon në nivele që janë ngjashme. Fjala që bie rastin që ka përmendur, Bashkia e Tiranës nuk ka pasur rritje, sepse i ka pasur tashmë pagat të përafërta me ministrit, që thotë një specialist i financës në Bashkinë e Tiranës merrni një pagë të ngjashme një specialist në një ministri. E qartë. Faleminderit zoti ministër Arbian Vazliku, ministri i Pushtetit Vendor. Ne do të ecim te. Opozita është e vendosur për realizimin e votës së diasporës. Sali Berisha bëri të ditur se demokratët do të mbështesin, nëse do të jetë nevojshme, edhe ndërhyrjet në kodin elektoral. Ish kryeministri tha se opozita do të triumfojë në zgjedhjet parlamentare dhe optimizmi sipas tij buron nga fitoria e Donald Trumpit në Amerikë. Partia Demokratike është gati të votojë çdo ndryshim ligjor që i shërben realizimit të votës së shqiptarëve, të cilët jetojnë jashtë vendit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi mbledhjen me drejtuesit politik për të sqaruar se opozita është gati të bëjë gjithçka që në zgjedhjet e vitit 2025 diaspora të votojë. Ne jemi të gatshëm të votojmë çdo lloj ndërhyrje të nevojshme për ta bërë procesin e votimit shqiptarëve jashtë vendi sa më pa pengesa të mundshëm, transparent, të pa manipulushëm. Në fokus të mbledhjes së Sali Berishës me figurat më të larta të Partisë Demokratike ishte organizimi i opozitës për zgjedhjet parlamentare. E veçanërisht vota e diasporës. Berisha shfrytëzoi disa herë fabulën e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbështetur tezën se fitoria e PD-s përballë kryeministit Edi Rama është e mundur e diaspora ka një rol të rëndësishëm për të luajtur. Pse votove? I than një qytetari në Missouri, për Partinë Republikane, ishte demokrat, den baba den. Votova dhe se 4 vite së më rriti një rrogën njëri këtu. Dhe janë të tilë me qindra, mira, dhjetra mira socialistë të cilët do votojnë për Partinë Demokratike. Ta marrim në mënyrën më serioze çështjen e mobilizimit të çdo potenciali për emigrantët tanë. Do t'jenë ata leve Arkimedit. Për disa javësh Komisioni Qendror i Zgjedhjeve së fundmi edhe Partia Socialiste kanë lëshuar alarmin se vota e migrantëve është në rrezik, pasi duhet ndërhyrje në ligj për të garantuar që fleta e votimit të sillet nga posta para orës 19:00 të ditës së zgjedhjeve.
Panairi i përvitshëm i librit i ka hapur sot dyrë në Pallatin e Kongreseve në Tiranë. Dhjetra shtëpi botuese e kanë paraqitur tituj të ndryshëm duke ofruar edhe ulje për lexuesit. Në stendën e botimeve Living ndodhen disa nga romanet më të shitur si dhe tekste të tjera artistike për çdo mosh. Për të 27-in vit radhës, si panajiri i librit bën bashkë me 90 shtëpi dhe ente votuese nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Takimi me autorët, promovime librash, diskutime e shumë aktivitete të tjera do të mbahen përgjatë 5 ditëve këtu në Pallatin e Kongreseve. Edhe këtë vit nxënësit e shkollave dhe të moshuarit ishin të parët që u drejtuan panajirit. Një pjesë e tyre vijojnë të mbeten lexues besnik që nuk mungojnë në asnjë edicion të eventit më të madh dedikuar letërsisë. Unë kam vite që lexoj, që në moshën 10 vjeç. Jam e apasionuar. Vi nga Fieri dhe është shumë një. Vi ka stile, marr rreth 15 libra që i kam për gjithë vitin. Po 10 vjetrit lexojmë akoma në letërsi. Që e kemi të fiksuar. Dhe më duket ne lexojmë shumë, se shikojmë shumë ka shumë mosha të rritura që marrin libra. Jo, është shumë e mrekullueshme. Unë jam si fëmijë i vogël, si kur futem këtu tamam si ka e Liza botën e çuditërave. Edhe e frekuentoj vazhdimisht çdo vit. Risi në këtë edicion janë titujt e rinj, ndërsa sfida botuesve mbetet afrimi i librit me lexuesin. Nëse ne do arrim të fitojmë betejën me librin në shkollë dhe betejën me librin të jetë në çdo familje, dhe kemi biblioteka tona me sa më shumë libra, ne kemi fituar betejën e sasme. Në katin e dytë, as këtë vit nuk mungon stenda e botimeve Living, e cila sërish sjell një gamë të gjerë titujsh, duke nisur nga libri artistik, biografia, tekstet historike, romane bestseller, novelist, botime për fëmijë të tjerë, e që mbushin kërkesat dhe shijet artistike të çdo kujt. Dyert e Pallatit të Kongreseve do të jenë të hapura deri më datë 17 nëntor dhe përgjatë këtyre ditëve përveç uljeve nga 10 deri në 50% nuk do të mungojnë as temat e diskutimeve rreth problemeve të librit, ndarje çmimesh, promovime titujsh dhe autorësh të rinj. Mbyllet këtu edicioni i qendror i lajmeve për sot e mërkurë 13 nëntor. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.